Mirëmëngjesi të nderuar teleshikues të Drita Televizionit, jemi së bashku në emisionin What Happened Today, çfarë ka ndodhur sot. Data sot shënon 13 korrik dhe ne kemi përgatitur disa informacione në lidhje me ngjarjet më të rëndësishme që kanë ndodhur në këtë datë, ku ju ftoj që t'i ndiqni. Ngjarje 1793. Shkrimtari revolucionar francez Jean-Paul Marat u therr për vdekje nga Charlotte Corday, e cila u ekzekutua 4 ditë më vonë. 1863. Trazirat kundër luftës civile amerikane shpërthyen në qytetin e New Yorkut dhe rreth 1000 persona u vranë brenda 3 ditësh. 1960. John F. Kennedy e siguroi nominimin presidencial në SBA në kuvendin e partisë së tij në Los Angeles. 1977. Një ndërprerje 25 orëshe e rrymës preku qytetin e New Yorkut, pasi vetëtima kishte dëmtuar rrjetin elektrik. 1985. Live Aid, një koncert ndërkombëtar rroku, u mbajt në Londër, Philadelphia, Mosk dhe Sydney për të mbledhur para për të varfrit e Afrikës. Lindje 1841. Lindi Otto Wanger, arkitekt austriak. 1867. Lindi Murat Toptani, atletar, poet dhe skulptor shqiptar, nënshkrues i Deklaratës së Pavarësisë së Shqipërisë. 1925. Lindi Martin Camaj, shkrimtar dhe akademik shqiptar. 1927. Lindi Silvio Francesco, këngëtar italian. 1942. Lindi Harrison Ford, aktor amerikan. 1954. Lindi Sezen Aksu, këngëtare turke. 1968. Lindi Omi Minami, dubluese japoneze. Vdekje 1921. Vdiq Gabriel Lippmann, fizikant francez. 1943. Vdiq Ivan Goran Kovačić, letrar kroat. 1954. Vdiq Frida Kahlo, aktore meksikane. 2016. Vdiq Ismail Umeri, regjisor dhe aktor shqiptar. Ndërkohë kemi përgatitur për ju biografinë e Milan Kundera, i cili ishte një shkrimtar francez dhe çek. Ai lindi në vitin 1929 në 1 prill dhe ka ndëruar jetë më 11 korrik të vitit 2023. Ishte një shkrimtar çek, shkrimtar francez i lindur. Kundera shkroi në Mërgim në Francë në vitin 1975, duke marrë nën shtetësi në vitin 1981. Shtetësia Çekoslovake ju hosh në vitin 1979, por ati u dha shtetësia çeke në vitin 2019. Ai e pa veten si një shkrimtar francez dhe këmbguli se vepra e tij duhet studiuar si letërsi franceze. Vepra më e njohur e Kunderës është lehtësia e padurueshme e qenies. Përpara revolucionit kadife të vitit 1989, regjimi komunist në Çekoslovaki i ndaloi librat e tij. Ai bëri një jetë të profilit të ulët dhe rrallë fliste për mediat. Ai mendohej se ishte një pretendent për çmimin Nobel në letërsi, si dhe gjithashtu një kandidat për çmime të tjera. Kundera u ndërua me çmimin Jeruzalem në vitin 1985, me çmimin shtetëror austriak në letërsinë europiane dhe çmimin Herder në vitin 2000. Në vitin 2021, ai mori urdhrin e artë të meritës nga presidenti i Slovenisë. Biografia. Babai i tij ishte një muzikolog dhe pianist i rëndësishëm çek, i cili shërbeu si drejtues i Akademisë së Muzikës. Nga viti 1948 deri në vitin 1961, Milani mësoi si të luante piano nga babai i tij dhe më vonë studioi muzikologji dhe kompozim muzikor. Ndikimet muzikologjike, referencat dhe shënimet mund të gjenden në të gjithë veprat e tij.
Ai i përkiste brezit të rinjve çek që kishin pasur pak ose as pak përvojë në Republikën Demokratike Çekoslovake të paraluftës. Ideologjia e tyre u ndikua shumë nga përvojat e luftës së dytë botërore dhe pushtimit gjerman. Ende në adoleshencë, ai u bashkua Partisë Komuniste të Çekoslovakisë, e cila mori pushtetin në vitin 1948. Ai përfundoi shkollën e mesme në vitin 1948, studioi letërsi dhe estetik në Fakultetin e Arteve në Universitetin në Prag. Pas 2 mandatesh, ai u transferua në Fakultetin e Filmit të Akademisë së Arteve Performuese në Prag, ku ndogji fillimisht leksionet në regjinë e filmit dhe shkrimin e skenarit. Në vitin 1950, studimet i ndërpren, kur ai dhe shkrimtari Jan Trefulka u përjashtua nga Partia Komuniste për veprimtari antiparti. Kundera e përdori gjithashtu dëbimin si një frymëzim për temën kryesore të romanit të tij The Jog në vitin 1967. Pasi Kundera u diplomua në vitin 1952, Fakulteti i Filmit e emëroi atë pedagog të letërsisë botërore. Në vitin 1956 u ripranua në parti, por u përjashtua për herë të dytë në vitin 1970. Së bashku me shkrimtarë të tjerë komunistë reformistë si Pavel Kohut, ai ishte i përfshirë në mënyrë periferike në pranverën e Pragës të vitit 1968. Kjo periudhë e shkurtër aktiviteteve reformiste u shtyp nga pushtimi sovjetik i Çekoslovakisë në gusht të vitit 1968. Kundera mbeti përkushtuar ndaj reformimit të komunizmit çekoslovak dhe argumentoi ashpër në shtyp me shkrimtarin tjetër, duke thënë se në thelb të gjithë duhet të qëndrojnë të qetë dhe se askush nuk është mbyllur ende në mendimet e tij dhe rëndësinë e Pragës. Ai dha mësim për disa vite në Universitetin Rennes. Ai vdiq pas një sëmundje të zgjatur në Paris më 11 korrik të vitit 2023, në moshën 94 vjeçare. Megjithse veprat e tij të hershme poetike janë fort pro-komuniste, romanet e tij shpëtojnë klasifikimit ideologjik. Kundera ka insistuar vazhdimisht se ai është një romancier dhe jo një shkrimtar i motivuar politikisht. Komenti politik është dukur nga romanet e tij, që nga botimi i lehtësisë së padurueshme të qenies, përveç në lidhje me tema më të gjëra filozofike. Stili i rrjedhimit të Kunderës, i ndërthur me digresionin filozofik, i bën veprat e tij mjaft interesante. Vetë Kundera mori frymëzim nga autorë të rilindjes. Në veprën e tij të parë, Shakaja, në vitin 1967, ai satiron totalitarizmin e epokës komuniste. Kritikat e tij ndaj pushtimit sovjetik në vitin 1968 qua në futjen e tij në listën e zezë në Çekoslovaki dhe ndalimin e librave të tij. Romani i dytë u botua për herë të parë në frëngjisht, si La Vie, në vitin 1973. Në vitin 1975, Kundera u transferua në Francë, ku botoi librin e të qeshurit dhe Haresës në vitin 1979. Vepra më e famshme e Kunderës, Lehtësia e padurueshme e qenies, u botua në vitin 1984. Në vitin 1990 u botua Pavdeksia, romani i tij i fundit në gjuhën çeke. Në vitin 1998 u botua Identity ose Identiteti. Romani ndryshonte stilistikisht nga romanet e tjera, por përmbante pyetjet filozofike që mund të priten nga shkrimi i tij. Në vitin 2000, ai botoi librin Ignoranca. Romani përshëndrohet rreth temave të emigracionit dhe shokut kulturor. Tani do të kalojmë në rubrikën edhe shëndeti. Sot kam përzgjedhur për të folur rreth çajit të halave të pishës, i cili ka një efekt pozitiv në organizmin tonë. Çaji i halave të pishës përmban një vlera ushqyese si vitamin C, vitamin E, B, vitaminën mjaftërall K, karoten, fitonacianin, tianin, acide oleike, benzoike dhe stearike, kalcium, fosfor, bakër, mangan, hekur, zink, magnez dhe kobalt. Çaji i halave të pishës përdoret kundër sëmundjeve të zemrës, variceve, lodhjes, probleme me veshkat, përmirëson shikimin, përqendrimin dhe ngadalëson procesin e plakjes. Shkencëtarët tregojnë se çaji i halave të pishës promovon gjatësinë.
Ata janë të mendimit se ky çaj është perfekt për të konsumuar gjatë ditëve të dimrit. Vitamina C që gjendet tek halat e pishës mendohet të jetë 5 herë më e lartë se sasia e kësaj vitamine që gjendet tek limoni. Çaji i pishës është i pasur me vitaminë A, beta-karoten, që shërben si antioksidant dhe i garanton shikim më të mirë dhe rigjeneron lëkurën, si dhe bën prodhimin e qelizave të kuqe të gjakut. Studimet në Qendrën Kombëtare të Informacionit të Bioteknologjisë në Bibliotekën Kombëtare Amerikane të Mjekësisë të konsultuara kanë nxjerrë në pa përbërjen kimike të vareve esencial të përgatitur nga halat e pishave. Halat e pishës përdoren për kurimin e gati 80% të sëmundjeve në trupin e njeriut. Ato janë të pasura me një sasi të lartë të vitaminës C. Çaji i halave të pishës përdoret në kurimin e disa sëmundjeve respiratore, pasi përmbajnë veti antiinflamatore dhe antibakteriale mjaft të fuqishme. Halat e pishës njihen gjithashtu dhe për benefite të mëdha në trajtimin e reumatizmës dhe plagëve. Ato janë të pasura me vitamina, minerale, antioksidant, prania e shumë përbërësve kimik të tjerë, të cilët ndihmojnë në luftimin e radikaleve të lira në trup, duke shfutuar organizmin nga shumë probleme shëndetësore, si diabeti tipi 2, sëmundjet kardiovaskulare, disa tumore në fazat fillestare. Halat e pishës në formën e çajit kanë aftësi të nxisin dhe të rikuperojnë mikrobiotën pulmonare, ndë ato përdoren në situata të ndryshme të problemeve respiratore si astma, e ftohura, fibroza pulmonare dhe pneumonia. Çaret përmbajnë një sasi të lartë të vitaminës A, e cila është e lidhur ngushtë me cilësinë e shikimit, gjithashtu nxit shëndetin e zemrës, mushkrive dhe të veshkave. Rregullon gliceminë në gjak. Halat e pishës gjithashtu ofrojnë një balancë të mirë të glicemisë në gjak, pasi kanë aftësi të larta të fibrave dhe proteinave të cilat rregullojnë nivelet e hemoglobinës si glukoza. Ato gjithashtu promovojnë shëndetin kardiovaskular duke ulur riskun e atakeve kardiake dhe fibrilacionit arterial. Ka një aminoacid të quajtur L-arginin, e cila nxit funksionin endotelial dhe vasodilator. Tani u ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar. Territori shqiptar për datën 13 korrik 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike relativisht të qëndrueshme, me dominim të kthjellimeve dhe intervale të gjata me diell në pjesën më të madhe të vendit. Në relevet malore gjatë orëve të pasdites pritet vranësira të lehta kalimtare, por pa rreshi domethënëse. Paraditja do të jetë kryesisht me diell në të gjithë territorin, ndërsa në zonat e izoluara do të ketë vranësira të pakta kalimtare. Pasditja vijon me një mod të ngrohtë dhe të qëndrueshëm. Temperaturat minimale pritet të zbresin deri në 16 gradë Celsius, ndërsa maksimale do të arrijë deri në 35 gradë. Gjatë ditës priten rreth 11 deri në 13 orë me diell. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 3 deri në 6 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë i lartë rreth 8 deri në 9. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5:12 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 20:21 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër 21 deri në 35 gradë Celsius. Kukës 18 deri në 32 gradë. Peshkopi 17 deri në 30 gradë. Tiranë 22 deri në 35 gradë. Durrës 24 deri në 32 gradë. Kavaj 23 deri në 32 gradë. Elbasan 22 deri në 35 gradë. Berat 22 deri në 35 gradë. Korçë 16 deri në 29 gradë. Florë 24 deri në 32 gradë. Gjirokastër 18 deri në 31 gradë. Sarandë 24 deri në 32 gradë Celsius. Tani u ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës.
Territori i Kosovës për datën 13 korrik 2026 do të karakterizohet nga një modë relativisht e qëndrueshëm me kthjellime dhe alternime pranësirash të lehta. Gjatë ditës nuk prit arreshje, ndërsa temperaturat do të jenë të këndshme dhe tipike për stinën e verës. Paraditja do të ketë një modë kryesisht të qiellit, ndërsa pasditja vijon me alternime kthjellimesh dhe pranësirash të pakta. Temperaturat minimale pritet të zbresin deri në 14 gradë Celsius, ndërsa maksimale do të arrijë deri në 28 gradë Celsius. Era do të fryrë lehtë nga drejtimi verior me shpejtësi 2 deri në 5 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinë pritet të jetë i lartë rreth 7. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 52 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 20 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovica 15 deri në 27 gradë Celsius. Podujev 14 deri në 26 gradë. Skënderaj 15 deri në 27 gradë. Pej 15 deri në 27 gradë. Prishtinë 15 deri në 27 gradë. Gjakov 16 deri në 28 gradë. Malishev 16 deri në 28 gradë. Gjilan 15 deri në 27 gradë. Ferisaj 15 deri në 27 gradë. Kaçanik 14 deri në 26 gradë. Suarek 16 deri në 28 gradë. Prizren 16 deri në 28 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision. Ndërkohë, ju ftoj ta ndiqni në rrjetet tona sociale, Instagram, TikTok, Twitter dhe Facebook. Gjithashtu, nëse dëshironi që ta ndiqni live, mjafton të klikoni në web drita.tv. Kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision dhe ju ftoj të ndiqni programacionin në vijim të Drita Televizion.